cili ishte mendimi më negativ, do në ku arrite me imaginatën tënde? Mendimi më negativ ishte që po mendoja që televizja në Amerikë për disa muaj. Po si do të lëvizësh në Amerikë, se dakord? Shiko, kufin do hapen në fund të majit. Dhe po pretendoja që nëse sigurisht klabet dhe asgjë do funksionoj, çfar do bëj? Çfar mund bëj këtu? Kështu që po mendoja që televizja në Amerikë për disa muaj për të provuar diçka jo në tregun muzikor, ajo mund të dali rrugës, po mendoja sigurisht në profesionin që ushtroj edhe në Shqipëri, si ekspert i rrjeteve sociale dhe marketingut digital, por nuk e di, edhe kjo është diçka që ngelet për të parë. Mendimi këtyre ditëve, mendime të zyrta, ka shumë mendime, domethënë nuk e di çfarë mund të funksionojë pas kësaj. Çfarë mund rrim njëra aty tek situata në shtëpi me Katalean që besoj ka qenë një kalim shumë i mirë i kohës, po besoj edhe shpenzim energjish. Se një kjo është një ndër pjesët më të bukura realisht, por që ka edhe diçka që un tani regjimi im ka ndryshuar. Nëse më përpara flija në 12 natës maksimumi dhe zgjohesha në 9, tani regjimi im ka shkuar që un flen orën 5 të mëngjesit sepse shoh shumë filma dhe madje i kam mbaruar të gjithë serialet e Netflixit dhe zgjohem në orën 12:01. Katalea zgjohet shumë herët në mëngjes dhe un nuk arrit të ta shoh, dhe kur zgjohem unë në 12 ajo është duke fjetur gjumin e drekës.